qetësori dhe Olta kanë deklaruar se tashmë janë aleat në rrugtimin e tyre në Big Brother VIP Albania. Ata po mendojnë se si ta afrojnë në grupë personat e tjerë dhe levizit e para sa po I bënë. Por Olta Gjera sa po I ndodhi gjëja më e keqe në Big Brother VIP Albania. Bëni subscribe që e në shqiptar që të informohuni me fakte interesante shqip. Më pas Olta I tha Armaldos të rrinte me të dhe qetësorin, por edhe ai e refuzoi gjithashtu. Mos duhet që Olta të ndryshoj strategjinë në mënyrë që të afroj më shumë banor pasaj. Si duket, strategjia e Oltës në bilejtarin më të fort në Big Brother VIP Albania, Luiz Eilin, nuk po funksionon fare më.